Biznesi fason ka patur dëme ekonomike për shkak të situatës e krijuar nga koronavirusi. Për këtë arsye, ministri Arben Ahmetaj, i ngarkuar me detyrën e administrimit të situatës e COVID-19, u ka dërguar një letër ministrave të ekonomisë të vendeve të Unionit, duke ju ofruar prodhimin e veshjeve profesionale të mjekve, ushtrisë e policisë në fasoneritë shqiptare. Ahmeta ju kërkon që të shohin mundësinë e bashkëpunimit, i cili do të ishte shumë i vlefshëm për të dyja palët. Jam i bindur në angazhimin e fqinjve dhe partnerve tanë për të kthyer këtë në një korsi bashkëpunimi dhe përfitimi reciprok, sepse si çdo luftë, edhe këtë mund të fitojmë vetëm nëse bëhemi të gjithë bashkë, shkruan Ahmeta i në letër.